përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje. Mirë se vini në Friend Zone në ditën e fundit të shtatorit. Shumë energjik që ka ardhur për kohë të vrentur dhe ditë që nisi me shi. Më bëhet qefi që ka ardhur kaq energjik në program dhe shumë mirë bën në fakt sepse është edhe studio, këtu është edhe ambienti, jam edhe unë pastaj që të bëjmë të kesh energji pozitive apo. Ja, sa mirë që e the këtë fund. Je ti Oljesa, je ti që shndrin. E po tani. E gjitha këto komplimentet të radhës, domethënë, je yll Oljesa, je yll. Shumë faleminderit, shumë faleminderit Ardit, se çdo ditë në program do të kemi të rrit më të fundit nga showbizit. Çfarë ka ndodhur për gjatë orëve të fundit, por jo vetëm sepse do flasim edhe për gjëra shumë interesante. Ndërkohë, Artit po lexoja një artikull të The Economist së fundmi dhe po mendohet. Ke filluar me ekonominë kotë fundit? Po të lutem tani se do zhvilloj horizonti. Si ti po thoja, e ke parasysh që karantina dhe pandemia na bëri që të përshëndetemi kështu? Po. Dhe po mendohet se kjo përshëndetje do të vazhdoj edhe pasi pandemia të ketë përfunduar. Pra, shtrëngimi i duarve po diskutohet që mos të rikthehet më dhe po konsiderohet si një trend i kohëve të kaluara dhe i vjetër dhe sikur nuk ka më lezet të rikthehemi prapa të shtrëngimit të duarve pas përshëndetjeve me bryla apo me grusht. Okej, në rregull, në fakt është një tendencë e cila të paktën në Amerikë, me aq sa kemi parë nga filmat, zakonisht shumica e njerëzve kanë këtë përshëndetjen me grusht, që unë e bëra me pllëm, po gjithsesi jam në fund ditës. Nuk do ishte e çuditshme, në fakt, teksa tashmë jemi mësuar të gjithë me këtë realitetin që po e jetojmë, këto përshëndetje pa u takuar shumë, këtë distancimin social, në fund të ditës edhe këtë mosdaljen pas orës 11 të mbrëmjes tu në Shqipëri, në Kosovë është në orën 10. Kështu që jam i bindur se duke kaluar akoma dhe më shumë kohë me këto masa kaq të shtrënguara, na janë bërë pjesë për diçmëri. Na janë bërë pjesë për diçmëri dhe në momentin kur do ta thonë, shikoj, nuk ka më kufizime, do ta duket kështu. Po shikoj se nuk. Sa thon këta vëllai. Le më le vaje prapë në orën 11 aty. Me rregull. Megjithatë, si gjithmonë në Friend Zone, nuk do të flasim vetëm për sa i përket rreve më të fundit nga bota e showbizit, sepse do të fokusohemi pak edhe tek moda, tek fashion, sepse është mbajtur java e modës në Paris, ku firmat më të njohura të kësaj industrie mjaft të gjerë dhe mbi të gjitha fitim prurse kanë sjell pikërisht koleksionin e tyre më të ri për sa i përket pranverë ver të vitit 2022. Normalisht unë si një ekspert i vërtet do t'jap komentin tim, por mbi të gjitha edhe ti Liesa jam i bindur që je super informuar. Kam lexuar pak. Jo, aq sa unë në fund të ditës. Tashmë do të ndalemi për të folur pak për të rejat më të fundit nga bota e showbizit. Çfarë ka ndodhur dhe do ta nisim me një postim në rrjetet sociale të shpërndar nga Angel Shkira, teksa me sa duket është goxha e revoltuar me media dhe mbi të gjitha, mbi ato se si transmetohen shumë gjëra dhe në fund të ditës për personazhe të ndryshëm të cilët janë pjesë e kësaj industrie. Angel i pas ka le të themi kështu hatërmbetjet e veta me ato çfarë në fund të ditës ne shohim gjithmonë në televizion, sipas artistes dhe postimit të saj që ka shpërndarë në Instagram, shumica e personave të cilët janë në media janë me dy fytyra dhe mbi të gjitha kanë edhe mënyrat e tyre për të sjellë gjërat në formën e gabuar. Angelit paktën ne gjithmonë e kemi komentuar se ka qenë gjithmonë një nga ato vajza e cila le të themi është përfolur disa herë për mënyrat se si ajo shprehet pa dorashka në rrjetet sociale dhe mbi të gjitha edhe në intervista të ndryshme të cilat ajo ka realizuar. Në postimet që ka shpërndarë ajo ka shkruar ruajtur ignoranca dhe negativiteti po i mbyt shqiptarët se dikur do vi dita që të merren me punët e veta, të shohin problemet reale dhe mbi të gjitha kur do të vi dita të lënë rehat tjetrin. E keqja më e madhe është se kur këtë ignorancë se ke vetëm mes njerëzve të rëndom të pashkolluar por dhe midis intelektualëve tan të dashur e masivisht në media, e gjente ata që dalin aty çdo ditë demek për popullin, demek për t'u informuar dhe mbrojtur nga padrejtësia, por ndërkohë hipokrizia dhe falsiteti i tyre është i neveritshëm. E gjente ata që kanë shitur mend në një cop status e një cop rog në fund të muaj ka shkruar në Insta Story. Më pas e ka pasuar këtë postim edhe me një tjetër story ku ka shkruar: e nëse ndonjëherë pyesni veten pse janë bërë të rëndom të ekranet tona, përgjigja është klikimet. Kanë shitur fytyrën, cipën, moralin, mendjen për hir të ca klikimeve të qelbura. Me situata sherri, ofendimesh, bastardimesh, sepse kështu ushqejnë me informacion dhe argëtim masën ignorante, ka shkruar Angeli. Një diskutim shumë i gjerë në fakt për sa i përket klikimeve, që her pas here e kemi prekur këtu në program, duke qenë se artistët me njëri tjetrin akuzojnë për klikime të ble era në kudion videoklipe, por edhe për lajme që bëhen thjesht sa për të klikuar pak më tepër ai emision apo ajo video që aplodohet në YouTube. Kemi parë shumë herë emisione që nuk është se kanë ndonjë vlerë për të shpërndar popullin që i ndjek, po thjesht realizohen sepse kanë sherre, kanë ndoshta një fjalor pak sa më banal apo kujtun se çfarë, dhe për këtë arsye ato klikohen. Pra,
shesin, duke e thënë kështu troçe dhe marrin ato klikime ndaj shumë të kërkuara që në fund të ditës nuk ose i shërben edhe për ndonjë gjë të madhe ta mendosh. Shiko, në fund të ditës ne kemi diskutuar shumë herë. Vetëm më fal, nëse përkthehet në para. Nëse përkthehet në para pastaj, prap ka diskutim sepse duhet të ketë disa limite, por besoj se arsyeja kryesore pse bëhet është pikërisht kjo. Në fund të ditës, për gjithë ata të cilët janë pjesë e medias, për gjithë ata të cilët kanë patur një kontakt sado të vogël me këtë industri, e di shumë mirë që shpesh herë disa gjëra caktuara nga elementët caktuar bëhen thjesht për të marrë më shumë vëmendje, për mos ta thënë për të marrë më shumë fam, por ama është diçka e cila jo është krijuar. Jo fam së fundmi, se për fam po bëhet. Fiks fare e gjitha po bëhet për fam, por ama ne kemi thënë shpesh herë që në fund të ditës kjo është zgjedhje personale e disa individëve. Është zgjedhje e cila i takon atyre dhe ata gjykohen për atë çfarë kanë bërë në fund të ditës. Teksa jemi duke folur për programet klikuara, për programet të cilat njihen nga gjithë shqiptarët, ne dimë shumë mirë që tashmë formatet më të pëlqyera nga gjithë janë formatet e dating, formatet të cilat kanë dramën brenda, formatet të cilat kanë të sharrën në mes dhe mbi të gjitha ato deklaratat pa censur në rast se mund t'i quajmë të tilla. Le mos të bëhemi hipokrit, sepse mundsinë e zgjedhjes e kemi. Nëse nuk duam të klikojmë, nuk e bëjmë dhe kjo është pjesa më e çuditshme që të gjithë flasin dhe komentojnë për programet të këtij lloji dhe i klikojnë dhe i ndjekin pafund. Edhe ka raste për shembull që i shohin edhe më shumë se një herë, se nuk e dëgjuan mirë atë fjalinë që jep ai shumë zhvillim intelektual që ka për të personazhin që ata ndjekin. Shiko, ndonjëherë për dal pak e pjesa e klikimit që merr çfarëdo lloj video e cila qarkullon në rrjetet sociale. Gjithë secili nga ne mund ta klikojë atë video qoftë edhe për të parë se në çfarë lloj niveli ka rënë ose në çfarë lloj fix fare në çfarë lloj niveli po bëhet, po bëhet i gjithë biseda. Po bëhet i gjithë biseda. Dhe në fund të ditës, në rast se marrim raste konkrete, ti ke personazhe të cilët jo vetëm nuk meritojnë të dalin në media, jo vetëm nuk meritojnë që të jenë pjesë e industrisë së medias dhe të këtij lloj pushteti praktikisht ose të kësaj lloj formule dhe prapse prap i jepet vëmendje. Ky është gabim shumë i madh i atyre personave të cilët drejtojnë programet caktuara ose autorëve të cilët merren me të gjithë detajimin dhe strukturimin e një programi, por është zgjedhja e tyre në fund të ditës për sa kohë atyre edhe i kërkohet që ky program duhet shitur me patjetër, ky program duhet bërë i suksesshëm me patjetër. Është njësoj sikur të marrësh një person dhe ti thua, "Shiko, ti duhet bësh i famshëm, gjej mënyrën tënde se si do bësh punë për ty." Dhe normalisht është në zgjedhjet e atij personit në rast se do të bëj pakt me djallin për të bërë i famshëm apo jo. Nëse se nuk është aq e ndarë ashtu me thikë si që përmëndë ti, si që tash publiku ka mundësi të zgjedhë, ka opcione sa të doj, ka vënd për gjithë, kështu që gjithë se cili ka mundësi të tregoj veten në mënyrën që ai dëshiron të tregoj veten. Ndërkohë tani të ndalemi pak tek Robert Berisha, duke qenë se është diskutuar shumë orët e fundit për shkak të një veshje që ai ka publikuar në Instagramin e tij, pikërisht të vajzës së tij Rene, duke qenë se pak ditë më parë nisi dhe shkolla dhe ai bëri një Insta story ku thoshte suksese çika e me dhe urime dita e partë do babi shumë. Pra pa më të foton me bluzën e shkurtër me barku njashtë, me çantën e shkollës edhe me ato gjinset e gjëra. Tani, me sa duket ja dhe fotoja që jemi duke parë aktualisht, pikërisht për këtë po flisja. Me sa duket ka shumë njerëz që kanë kritikuar për zgjedhjen që ai ka bërë për veshjen e ditës parë të shkollës së vajzës së tij. Dhe me sa duket Roberti është acaruar dhe ka bërë një reagim në Instagram ku ka thënë: "Kjo foto është bërë përpara lagjës ku jeton Rene dhe jo në ditën e parë të shkollës. Në shkollën ku ajo shkon është amerikane dhe kanë uniform dhe ju merreni me këto faqe me fëmijë, mos u merrni për klikime se herën tjetër nuk do t'ju bëj tag, por pika pika." Ka thënë Roberti duke qenë se është irrituar dhe është e kuptueshme deri diku sepse është folur dhe për vajzën e tij që sigurisht është pika e tij e dobët. Tani është gjykuar kjo veshje dhe nuk e di domethënë se si mund të komentosh negativisht një veshje të tillë, sidomos kur bëhet fjalë për një fëmijë. Okej, kuptoj që shkolla ka disa rregulla, sepse të gjithë kemi qenë në fillore dhe të gjithë kemi qenë në shkollë dhe ka disa veshje që nuk lejohen të vishim, si për shembull funde shumë të shkurtra apo bluza me barkun jashtë që ishim duke parë, por pra shkolla sa e ka shpjeguar që nuk kishte veshje për shkollën, besoj se e ka sqaruar të gjithë situatën. Absolutisht, e ka sqaruar dhe në fund të ditës ta domendja që për sa i përket në rast shkojnë në shkollë, ka edhe një kod etike për sa i përket veshjes dhe jam i bindur që edhe Rene, ashtu si gjithë fëmijët e tjerë, do ta ndjeki, por ka qenë thjesht një foto që babi Roberti ka vendosur ta shpërndajë për shefin e tij në fund të ditës. Ndërkohë nga ana tjetër, sot duhet të jetë dita më e lumtur praktikisht për Armando Sadiku, futbollistin e kombëtares shqiptare, teksa edhe në rrjetet sociale na ka treguar se është bërë baba për herë të parë dhe djali i tij
quhet Luis. Së bashku me bashkëshorten e tij Elona, kanë lindur Luisin dhe kanë ndarë edhe lajmin e bukur me të gjithë ndjekësit e tyre në rrjetet sociale, në Instagram, tek Armando ka thënë në këtë postim, mirë se vjen në jetë djalin i vogël, mami dhe babi të duan shumë Luis Sadiku. Jam i bindur që për Armando, por edhe bashkëshorten e tij është dita më e lumtur, do ta shijojnë maksimum, por edhe për gjithë ata të cilët janë fansat futbollistit, është një nga ato lajme që jam i bindur se i ka gëzuar masivisht. Një foto vërtet shumë e bukur dhe ne sigurisht edhe nga Friendzone i urojmë me jetë të gjatë vogulushi Luis. Ndërkohë, për shtypjes do të bëhet futbollist i babi, a thua ta ketë dhe ai këtë pasion? Është ku ide të kemi Armandon e pyesim se çfarë dëshirë ka që të bëhet djalë. Ku do ulet aty besoj si gjithë tuaret e tjerë. Gjithë tuaret e tjerë ja ku është pra poltroni i fat. Ndërkohë, dit kush është një personazh që prej disa vitesh po mungon në media dhe nuk është se po shohim me një emision edhe pse shumë vite më parë ka qenë shumë aktiv dhe bizotoronte në ato orarin e prime time-it, le të themi. Ledion Liço. Ledion Liço, bravo. Ke fituar, do të mendoj pasaj. Lavatrice e papriz. Ledioni, si që e thash, ka disa kohë që është tërhequr nga televizioni, nga rrjetet sociale gjithashtu, nuk është shumë aktiv me postimin e fotove apo videove, duke qenë se është marrë totalisht me angazhimin e Top Albania Radios kohët e fundit, por do të që Sara ndau një foto me ndjekësit dhe sigurisht do të bëj lajmë, sepse nga momenti që Ledioni ka vendosur të jetë kaq i heshtur, një reagim nga ana e bashkëshortes të të bënte që më njëherë të komentohet. Kjo është fotoja që ka publikuar Sara në Insta Story, ku shihen bashkë me njëri tjetrin. Sigurisht dhe Ledioni se çfarë ka një fokusuar, shikim se ku është përqendruar. Te puna me shumë mundësi rrezikësh duke parë në një video ose në një material që është duke përgatitur. Ta bëj kështu apo ta bëj ashtu, mund ta kisha bërë kështu. Është workaholic total Ledioni, padyshim, edhe në fund të ditës për sa kohë Sara ka vendosur që të shpërndajë një imazh të tij, të gjithë janë bërë kurioz se si është Ledioni aktualisht, teksa e shohim shumë rradh ashtu siç e theve ti, po shqyr zotin me sa po shohim është fik si kokra e mollës. Që ka mirë. Je si kokra e mollës e dhe na bëhet qefi për këtë pjesë. Ndërkohë nga ana tjetër, përgjithë këtyre javëve të fundit kanë filluar të qarkullojnë fjalë lart e poshtë në për korridore, në për tavolina se Kim Kardashian së bashku me Malumën janë duke përjetuar një romans së bashku. Po flitet sepse edhe pas u përfol se ndoshta Kanye dhe Kim po mundohen që të ribashkohen me njëri tjetrin, dalin sa fjalë të cilët nuk i lënë rehat. Por ama Maluma ka vendosur që të heshtë një herë për gjithmonë të gjithë gojtë e liga dhe të sqaroj se cili është raporti i vërtet i atyre të dyve. Dhe ka shkruar së fundmi dhe ka thënë, nuk e di thot se nga kanë dalë to fjalë, ne kemi kaluar kohë bashkë në shohën e Darkës Dior, atje e kam takuar atë për herë të parë, dhe në këtë ngjarje jemi shoqëruar edhe me motrën e saj, Kourtney Kardashian. Por njerëzit thjesht filluan të flasin për këtë gjë. Unë nuk e di pse filluan të spekulojmë se jemi në një lidhje dhe ta pyesin atë për këtë çështje. Ndoshta kjo po ndodh nga se Kim është duke u shkurorzuar dhe mediave ju pëlqen që të spekulojnë për gjëra të tilla, por jo, ne jemi vetëm miq të mirë, nuk flasim shpesh, por kemi shoqëri mes veti dhe gjithmonë ja dëshirojmë më të mirën njëri tjetrit, ka thënë Maluma. Dhe kur e thot Maluma tani, pra thjesht janë mish. Janë mish. Domethënë Kim nuk do vinë në Tiranë kur të vinë Maluma për koncertin. Kim mund të vinë në Tiranë, por në statusin e një mikeshe të Malumës. Thjesht për ta shoqëruar. Bashkë me motrat Kardashian nga prapa. Gjithë klani Kardashian. Ndërkohë tani do të fokusohemi pak tek kush është beqare nga ato njëherë. Nga motrat Kardashian. Nuk e di. Kim po një, po lese. Asnjë nuk ka se nuk është beqare tani. Po mbase vin tek nga Shqipëria dhe ndahen. Janë të zënë Ardin. Siç po thotë tani do të fokusohemi pak tek një çift shumë i çudit. Ditëshëm, pikërisht tek Elon Musk dhe partneri e tij Grimes. Pak kohë më parë qarkulloi lajmi se dyshja e ka dhënë fund martesës së tyre dhe madje po qarkullon edhe një titull i ri ardhi që nuk je totalisht i ndar, po je gjysmë i ndar dhe këtë e ka vendosur pikërisht Elon Musk dhe partneri e tij. Tani me sa di un, hapësira nuk është se ka pronar. Ndjeti në një pronar të hapësirë, dhe më thënë që ka firmosur se ka në një dokument që ka prona në hapësirë, apo këtë ju nëse qa? Ke parasysh është kjo vendosja e emrave të yjeve të caktuar? Po jo, jo, po flasë për tokë në hapësirë, dhe më thënë që ka prona, me letra. Me tapi, me vullë. Ka vullon zonja e një. Së njohë, pra të. Shiko, Ardit, me sa duket, edhe pas këtë divorci ka i shumë të diskutuar, Grimes refuzon të jap Elon Musk pronësin e plot të hapsirës, sepse ish partnerja e miliarderit të famshëm thot që ajo do të kolonizoj Europën veç mas nga Elon,
për komunitetin hapsinor të lesbikeve. He? Kuptove të gjithë? Jo se mora vesh në të drejtë. Ma thuaj edhe një herë çu. As kush nuk ka kuptuar se çfarë ide është ka ish partnerja e Elon Musk, me, edhe pse duket si shaka, që i referohet kontratës së SpaceX të Musk me NASA-n, e cila ka për qëllim që SpaceX të ndihmojë astronautët e NASA-s të mbërrin tek hëna e Jupiterit, po, Europa për të parë nëse mund të bëhet e banueshme. Tani nëse ndodh kjo, gjysmën e tokës do të kësaj hëne. Grimes, sepse do që ta bëj kolonizim për komunitetin hapsinor të lesbikeve. Shë, pra më lërë ta kuptoj dhe ta... Po e kuptove suksese. Ja, një sekundë, pra tani. Elon Musk, së bashku me NASA dhe kompaninë e vetë, duan të shkojnë tek hëna e Jupiterit e Europas, sepse ka patur... Pa. Disa të dhëna që tregojnë se është shumë e ngjashme me tokën dhe mund të jetë e banueshme dhe mund të kolonizohet. Në rast se Elon Musk e bën këtë gjën, i bie ish partnera në rast se mund ta quajmë, se ata kanë shpikur edhe këtë termin e ri. Nuk jemi të ndarë, po jemi gjysmë të ndarë, as mish as peshk. Si ta shohim? Me ditë jemi, me ditë jemi. Dhe në rast se Elon Musk e arrin këtë gjë, gjysma e planetit i kalon ish gjysëm partnerës së ti, sepse kjo gjë do që ta ketë për komunitetin hapsinor të lesbikeve. Trori im, miro pafshim, thash, ndec me të mirat, Grimes, të uroj suksese në aventurën tënde, shpresoj t'ja dalësh të marrësh gjysmën e Europës planetit. Artit, hajde ktheu tek lajmet e showbizit tonë, se këtë huaj e kanë të rezi për sotë. Ta janë dhe këshumë të frikshëm, këta merën këshumë këte jashtë nga hapsira, kthehemi në tokë më mirë, kthehemi tek Ledri, Gjiko dhe tek Lumi Bi. Të gjithë e dinë shumë mirë që ata të tre janë mishë me njëri tjetërin prej vitesh tashmë, bëjnë muzikë së bashku, janë me një studio muzikore, dhe në fakt nuk do t'ishte hera parë që ata do të bashkëpunonin me njëri tjetërin. Fotoja e fundit, kjo që ne jemi duke parë aktualisht, që ata kanë shpërndarë në rrjetet sociale, në Instagram, ka titullin Çabone, dhe të gjithë tashmë po aludojnë se bëhet fjalë për një material të ri muzikor, teksa edhe nga fotoja duket sikur janë në xhirime, po xhirojnë një videoklip, dhe Çabone ndoshta mund të jetë titulli i kësaj këngë, titulli i këtij materiali muzikor, dhe teksa janë këta emra mjaft të njohur, së bashku shohim Gjikon, por shohim edhe DJ-n e njohur të studios që duket sikur janë bërë së bashku sërish për të realizuar një super këngë. Ne edhe thjesht na mbetet të presim dhe të presim atë hitin e radhës. Shoqënia e këtyre artistëve është e shtrenjtë, kanë përshtypjen dhe kanë kuptuar edhe të gjithë fansat prej kaq vitesh. Sigurisht është momenti të ndalemi pak tek rrjetet tona sociale. Si çdo ditë ju kujtoj, mos harroni të na bëni follow në faqen tonë të Instagramit Fanzone ABC dhe të na sugjeroni tema të ndryshme që keni dëshirë të diskutojmë pak më tepër në program, por pse jo të na jepni dhe ide për të ftuar që do të kishit ju dëshirë të dëgjoni. Ose nëse nuk është personazh publik, do doni që të na shkruani nëse keni ju një të afër, një shok apo një shoqe që bën diçka të veçantë dhe ka dëshirë që këtë gjë ta shfaqë të tregoj në ekran, dhe pse jo ne më njëherë do ju kontaktojmë nga faqja jonë në Fanzone ABC dhe mund të bëhet pjesë e programit. Një ide shumë e bukur ditë kjo që menduam pak kohë më parë përsa e përket talenteve të reja dhe gjërave ndryshe që mund të bëjnë të rinj. Absolutisht, po, dhe në fakt gjithmonë Fanzone ka qenë i dedikuar dhe do të vazhdoj të mbetet i dedikuar për të rinj dhe talentet e reja, për t'i dhënë një hapësirë më shumë për të falosur të gjithë dhuntinë që ata kanë. Ndërkohë nga ana tjetër, një nga diskutimet që ka qenë në qendër të vëmendjes për të gjithë njerëzit, qofshin ata që merren me showbizin apo jo, nuk ka mundësi të mos kenë dëgjuar lajmin bombastik që më së fundmi Britney Spears është e lirë praktikisht, sepse gjykata ka vendosur që t'i heqë në mënyrë direkte kujdestarin babait të saj Jamie Spears, dhe aktualisht Britney është e lirë. Një artiste me kuptimin e plotë të fjalës Ardi, të pëlqen ti Britney Spears? Ka pëlqyer ndonjëherë? Des, mbaroj. Mbaroj për Britney Spears, dhe ashtu siç thotë edhe Britney, ka vetëm dy lloje meshkujsh. Ata të cilët e përballojnë dhe ata të cilët nuk e përballojnë. Okej. Ndërkohë, siç tha edhe Arditi, do të fokusohemi pak tani tek java e modës, sepse sigurisht edhe thashë do thojë te meshkujt që e përballojnë Britney Spears, do të jepja eksperiencën time. Meriton hapësirën e saj këtu në Friend Zone, e cila ka disa ditë që po zhvillohet në një nga qytetet e modës, pikërisht në Paris, Ardit, dhe disa nga firmat më të njohura kanë bërë sfidat e tyre deri më tani, duke prezantuar koleksionin pranverë 2022. Pritet që të ketë edhe disa sfilatat
të tjera. Disa kanë vendosur që t'i kenë sfilatat me publik, disa të tjera kanë vendosur për shkak të COVID-19 të mbajnë praktikën që kanë ndjekur deri tani, pra duke i patur sfilatat e tyre online. Ndërkohë, e nisim me njëherë me disa nga firmat që kanë prezantuar koleksionet e tyre deri më tani dhe e para që do të shohim është pikërisht Rokas. Ka sjellur disa ngjyra që jemi duke i parë, duke fokusuar më tepër tek e kuqja edhe tek ngjyra e floririt dhe janë disa nga tendencat që do të shohim kanë përshtypjen më tepër në kohët në vazhdim, duke qenë se dihet se sfilatat që shohim flasin kryesisht për të ardhmen, pra çfarë pritet të shihet në mod në muajt e ardhshëm dhe në vitet e ardhshme. Ndërkohë nga ana tjetër kemi Saint Laurent spektakël. Spektakël i vërtet, praktikisht në kullën Eiffel në sfond dhe mbi të gjitha modelet e Saint Laurent kanë dhënë një super parakalim, në fakt edhe firma e njohur është përshtatur shumë mirë edhe me tematikën e të gjithë gjës, teksa veshjet e tyre kanë qenë deri diku të thjeshta, por padyshim që me Saint Laurent asnjëherë nuk është asgjë e thjeshtë, gjithmonë ata dinë të godasin në shenjë me përzgjedhjet e tyre për tendencat më të reja të modës dhe padyshim që këtë herë e kanë dalë më së miri dhe e komentuar shumë për këtë. Edhe me kullën e fel në sfond, sa me fat janë këto modele që kanë patur mundësi të sfilojnë në qendër të Parisit. Fatkeqësisht nuk jemi të gjithë 19-60. Nuk jemi jo. Ndërkohë kalojmë një herë tek Ottolinger, e cila fokusohet kryesisht tek të brendshme dhe tek veshjet intime, sigurisht në një alternativë ndryshe nga ajo që jemi mësuar të shohim në ditët e zakonshme. Këto ishin disa nga sfilatat dhe disa nga momentet e sfilatës që ne patëm mundësi të shohim përgjatë këtyre ditëve. Sigurisht, siç thash edhe pak më herët, jo të gjithë e zgjedhin dhe pëlqejnë këtë si stil. Ndërkohë me vrap kalojmë tek Dior, një nga klasikët franceze dhe një nga sfilatat të kuruara në detaje, ashtu siç vetëm Dior di të bëjë me atë stilin e tij romantik që kishte guxuar këtë herë, duke qenë se solli edhe disa veshje sportive për ta përmbyllur me Victoria Thomas. Victoria Thomas, në fakt Dior kishte përzgjedhur si gjithmonë ngjyrat dhe si gjithmonë din godasin shenjë. Victoria Thomas nga ana tjetër, edhe kjo një shtëpi mode mjaft e njohur, kishin përzgjedhur një tematik me vërtet shumë interesante me këtë strukturën e vendosur një nga sheshet kryesore të qytetit Parisi dhe padyshim që tërhoqi vëmendje menjëherë dhe padyshim që ishte një nga sfilatat që u komentua pozitivisht. Sa bukur që janë këto sfilatat e modës, Ardit, ke mundësi të shohësh vepra të ndryshme arti kur bëhet fjalë për këto krijimet e veshjeve ngjyrave. Këtë xhaketën e dua. Dhe sigurisht kur bëhen këto dizajnera bashkë janë një histori më vete dhe duhen disa emisione për të folur për gjithë secilin nga këta. Por Frenzori ka ardhur fundi për ditën e sotme, mos harroni të takohemi përsëri nesër që është e premte, fundjavë, do të flasim për planet që kemi bërë, por edhe për shumë gjëra të tjera sigurisht. Mos harroni nesër në orën 14 këtu në ABC. Ju pafshim gjithëve.